الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Falemderim i takon Allahu te bareke ve teala, atë falemderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Ose paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij, mbi të gjithë ata të cilët e pasuan dhe e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër musliman, xhamati të ndërruar të kësaj xhamie Brejku i Diellit në Prishtinë. Unë jam një vllai juaj Arbër Berisha, ndoshta kush ka qenë prej xhamive të rregull moni më në xhumon që kam qenë njëherë këtu në këtë xhami dhe kam mbajtur hyjmin në xhumos, kush është xhamati i rregull. Edhe sot jam musafir i thirrur prej hoxhës Fadel Sugjeva. Inshallah bashkë do të folim edhe tarabit. Dhe vendosa që pak këto minuta, inshallah, të flasim diçka për dinin islam, flasim diçka në lidhje në vetë furkanin. Kush ka furkanin? Kurani. Dhe ky Kuran, furkan, pra dallusi i vërtetës nga kota, është Huda, është Uzus. Keni pa kur shkonin te mjeku me marrë udhëzimin, katalogu. Po, rekomandimin e mjekut nuk mundi me bëhë tentativa, sepse mund të dështoni në operacionin të ju. Pra, duhet mu konsultu me mjekut. Po, ashtu, dhe ne si musliman duhet të konsultuemi me hoxhallart, me dietart, me njerëz të lapsit, me njerëz të dijes, dhe ta kapim këtë dinë islam me dhëmbad, jo me dhëmb. Pra të kapemi për dinin islam me dhëmbad, jo me dhëmb. E normalisht pra duhet kapemi për këtë din islam, sepse ky din është i garantuar, për cilin ka garantuar Allahu te bareke ve teala. Dhe duhet hyjmë këtë islam, aleikum selam, duhet hyjmë në këtë islam plotësisht. E çka ne kuptohet me hyjmë në islam plotësisht? Fëtë Allahu të bërëke vë të ala, ja juhe lëdhina amanu du fissilmi këfë. Hynë në islam tërsisht. Pra, kjo islam dën njës të vendast burra, jo rëgjelun, po rëgjulun. Rëgjulun është burë, rëgjelun është burecë. Pra, vëllezër musliman, duhet jemi koshient lidhje me këtë sen, pra dhe të bëhemi burra, jo përreca, të vendosë në rrugën e Allahut të bërë këmë të bërë. Po, duhet me pasë dhe sabër, duhet me pasë dhe durim, në rrugën e davetit, në rrugën e sunetit, në rrugën e akides se të parve tanë se dhe fusallit të rrimë, në menhegjën e pastër të djetarëve eminent botërorë të njohër, dhe mos të bëjmë tentativa të dështuara dhe të gabuara të cilat e kanë fundin në çka? Në natë, në zjarë. Vëllezër besimtar, e përmenda jetin shumë njoftën, që nështë me mira herë kemë dëgju këtë ajet, por kjo ajet në jërshen shpirtra të danë. Me çka? Me takva. Illa dhe pakua. Që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lidhje me këtë çështje? E pakua ha huna. Ha huna. Dhe ta ka dhekë është qëtu. Brendësi. Jo zahir. Jo vetëm formalisht. Por edhe në brendësi, shpirë. Me ka besimtar. I vendosur në rrugën e Allahut. Dhe ndihmëtar në rrugën Allahut të bërë këvëtë.
Sepse edhe Allahu thënë Kur'an, bënu ndimtar të dini, kunu ansar Allah. Ja juhalladhina amanu, kunu ansar Allah. E kur ne shletojmë Kur'anin, na kujtuhet automatikisht historia e Isait a.s. me Havariju. Kunu ansar Allah, kemë kale Isa, li Havariju. Pra si që tha, Isa a.s. Havariju. Bonë ndimtar të Allahit, edhe inshallah ne do të kemë sukses. Edhe ne si musliman, tri vital, dinamik, përnësip, dhukën Allahu të bërë këva të ala, duhet të bëmi ndimtar të dinin islam. Pra të ndimuem dinin islam me Kur'an, me sunet, me rrugën dhe me nëhegjën e pastër të dietarve të njohur. Pra, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, takvallahi është çeto. Vajeti kuranor të cilën e përmendëm, Ja juhe lëdhina amanu kutiba alaikum usiyam kema kutiba ala lëdhina min koblikum Leallekum të të kum Leallekum të të kum Pra që kjo koka të të kum E të takva Devoqëmëria Përkushtimin devoqëmëri E kini një gjerat time Përkushtimin devoqëmëri Mas dhe Allah tje Një tjetër ajet ku anër për dhët Ja juhe nësu U'budu U'budu Se që kjo ibadet që kjo Ramazan, që kjo agjerim është ibadet Allah me adhuru Allah ja ju annesu ubudu rabbekum alledhi khalifakum i cili i pakër juve min koplikum edhe ju edhe ata tjerë që kanë qënë për pora lalekum të të kun prap të të kun të të kun të ajetu si jam në fillim të të kumë të ajetet që drejtuat krejt njerësve edhe krejt besimtarve, dhe të të kumë edhe të kvoa, po thotë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, vllazë musliman, kur ne i bëjmë veprat me sinqeritet, me ikhlas, suksesi është i bashkëmangshëm. Allahu të bareke ve teala thotë në një jetë tjetër ku anë vërtë, në surën Bejjina. Wa ma umiru illa li ya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa aw yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata dhalika dinul qayyim. Vata nuk janë turdhun për tjetër, wa ma umiru illa li ya'budu Allah, me adhuru veç Allah. Wa ma umiru illa li ya'budu Allah mukhlisin sinqert. Kjo po lypset sa në shekullin 21 besimtar musliman, por arma jote duhet jetë çka? Sinqeriteti, vllajë. Me kani sinqert me Allahun subhanahu wa taala. Si thjesht i sinqert me Allahun subhanahu wa taala. I sinqert me xhelimin tan, i sinqert me namazin tan, i sinqert me teravin tan, i sinqert me dhikrin tan, i sinqert me familjen tanë, i sinqert me besimtarët, i sinqert me dhënien e sadakës, i sinqert me dhënien e zekatit, i sinqert në detyri, i sinqert në rrugë, i sinqert edhe në vecë ku shkojmë, i sinqert edhe në shtëpi ku rrim, i sinqert edhe me kuishin. Atëherë, ky është Islami. Ky është besimi në Allahun. Pa besim s'ki qka e njësas namazit, kurse ki akidem regull besimin të Allah të bërë e shëtare. Ti shko një fulla ti për namaz, aja Allah se besën. Aja mundet me amis mu folë, për nuk e tinë ku i pëjfolet. Aja ka u të ma përru dhe sa. Luciferi të anë i farë, idhulli i do lathri. Aja namaz, nuk është namaz. Por aja nuk e ka besimin të Allahu. Kur ai nuk beson Allahun te barekuhu te ala, atëherë është i kot. Se na jemi ummetul khair, o vllazë musliman. Na jemi ummetul khair, tu'minun billah. E besojmë Allahun. Dhe jemi vendos. Dhe ndihmojmë këtë din islam. Ja ju ha lladhina amanu, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
o ju të cilët keni besu dhe keni dhënë besë Allahut të bërëke vë tala. Pra, beslidhje, besë me Allahun, jo me dushmonin, jo me jahudin, jo me krishterë, s'ka marveshje me ta. Alianca judeo-krishtire, alianca e njerëzve të cilët e luftojnë islamin, armisti kem të jashtë në blazën muslimat. Armisti tonë dihen cilët janë, pa pik të shimë. Armisti islamin të cilët mundohen me shkatru këtë din të Allahit, por Allahu ka thanë se këtë din është nërgun, alë nërgun, dritë për dritë. Edhe ata munduan të Allahu në Kur'an me shumë dritën Allahu, ata që kurse se s'kanë me arritë me shumë këtë nërgun dhe këtë dritë Allahu. Ata munduan me media, munduan me gazeta, munduan me libra, munduan me senet, kurse na muslimat, jene, flenju, nun, u alkallon ju ome, jesë të nun, pasha lapsin, edhe ata të cilët në shkruj, sa të dhamë kërëna. Për këmë pofullë Allah të bërë këtë të në këtu? Për kështet? Për jenë? Jo, për muslimat, për besimtar. Nun, u alkallon ju ome, jesë të nun, pasha lapsin dhe ata të cilët shkruj, ti muslimat sa për shkruj? Ti musliman, sa ja këtim në dinin islam? Jenë gjit për fotele, jenë gjit për plaf, për jargan. Ja ju helë më dhe thirë, kum për e mëllit? Më zhvika shumë, se... Hane, hane. Normal pak. Hane, hane. O ti buluar, në grihu të fondësh. Po këtu nën kuptohet vetëm falja. Këtu nën kuptohet ngritja edhe në aspektin e diturisë. Ngritja... ...më i thëmë të këta me këmë. Pra, në beshtetju një Allahut fëqishën, dhe Allahut do t'i fërcoj kamë të juja dhe do t'hesni për para në rrugën Allahut, subhanu dhe të rapër. Pra, vëllazër musliman, ne duhet të hesim për para rrugën Allahut, të lexojmë sa më shumë Kur'an, të lexojmë sa më shumë literaturë të pastër të islame, dhe të garojmë në dituri dhe në film të mira, dhe pra, mos të bim në gjumin shekullor. Pra, të ngritemi nga këtë gjumë, pra, siç ju dha urdhën nga ana Allah subhanahu wa ta'ala, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ja ju helmu dhe thirë, punë fe ndirë. Pra, o ti buluar, zëhu, e kjo zëmë nuk është më zhu thjesht për gjumit, por kjo zëmë është më zhu edhe me hirë marimonga, edhe me hesë përpora në diturit të pastër islame. E cila është diturija e pastër islame? Është diturija e dietarëve të njoftur në islam, dietarëve të cilët i mbështeten Allahut dhe hecin në rrugën e pastër të sunetit dhe në rrugën e pastër të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, vëllezër musliman, edhe ne duhet të hecim këtë rrugë të pastër dhe të mbështetemi Allahut te bareke وتعالى. Është muaj i shenjtë i Ramazanit, duhet të dëgjojmë sa më shumë ligjërata islame, duhet të përmendim sa më shumë Allahun, duhet të lexojmë sa më shumë Kur'anin, duhet të lexojmë sa më shumë literaturë të pastër të islamit, dhe të mbështetemi Allahut subhanahu wa taala me Kur'an, me Sunet, me mençmëri ndaj Allahut te bareke ve taala, dhe atëherë do të arrijmë kulminacionin e besimit në Allah subhanahu wa taala. Pra, është muaji i Kur'anit, duhet të lexojmë sa më shumë Kur'an, sepse për çdo gjerë nga 10 sevapë. Dhe shumë gjerë më pëtë mbledhen, bohen me djetëra se me qime se më. Dhe, pra, vëllezër musliman, normalisht duhet të garojnë në punë të mira. Sepse, kështu kanë garu ashabët, kështu kanë garu tabiin, kështu kanë garu tabi tabiin,
dhe kështu garojnë njerëzit e mirë në punët e mira dhe në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Pra, me garu në punët të mira, amelu salihan. Sepse Allahu thot Kur'an, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khayrul bariyah. Pra ata të cilët amilu salihat, ata të cilët janë vepër mirë, ulaika hum khayrul bariyah, ajo është krijesa më e dashur e Allahut subhanahu wa taala. Ata që bojnë punë të mira, vepra të mira, unë sot jam marrë me bojnë punë të mirë, asë nuk kam kur për përfitim për kësë punë, jam marrë fise bilila, më ka thirë hoxha, ka thonë, apo që jetë falë me të rabit, e mora sinceritetin me mojtë në gjiratë në përmend në shka këto, asë nuk kam punë atë për bërësë sistemë, asë për kërësis, asë për gjematrive, thishtë jam marrë si besimtar me përmend Allah, po njerëzit keq kuptojnë, njerëzit pragjikojnë. Ata kanë mendimin e vetë, na kemë tonë, edhe Allah në shpërbeth, pa bëne Allah të se nështë të zlota shumë, edhe Zotë i shpërbeth në njëra, sëramu e i më të bërë, e kullu kabri e hadër, ostafirullah.